Vazhdim tutje me kaptinen, telefono garuesin. Atëhere, që nga ky moment nuk ka me alo, vetëm telebingo. Kujdes. Nuk ka me alo, a? Po bije gongu. Ka Odeon. Ka vetëm telebingo, Naim, të lutem. Al, Alo, mirë mrama! Po nuk ka me alo, oj e nderuar, të lutem, vetëm telebingo ka. Mirë mrama, si jeni, Zoj? Alo, alo, Zoj, keni humbur të drejtën për të qenë pjesë e këtij evenimenti të madh, i cili ngërthen në vetvete emocione dhe strumbullarin e telebingos që sonte është nën katakuplizmin tuaj. Ho, bre, se dikush është ka fol greqisht, s'e kam marrë vesh. Alo, kush në telefon? Alo, mirë mrama, i nderuar. Që Naim Abazi, as po po ki dola vesh, i nderuar, dola vesh, si jeni? As po ki pun tjera veç mi thirë gratë e huja nëpër telefona? Hej! I nderuar, gruja juaj ka luajtur me ne, tele tele bingo, luani me ne. Çfarë dite, çfarë dite ka lu gruja jote? Ka luajtur të martën, më duket. Po të martën kom lu unë të natën me ta, çfarë do thonë? Jo, jo, keni keqkuptuar, ka luajtur tele bingo. Ah, po ai e lu me ashtu është ai bash. A ki Mihrin që aty ngat? Urdhno? Mihrin a ki pa ma pas aty në telefon. Ka shku vet. Ka shku vet. E vran si që ka ke bre? Që merre grun apet. Ha? Që ja merre grun. Ma bazi. Urdhno, Zoj. Tu na i sen posh rop. E keni humbur, e keni humbur këtë të drejtë. Luani me ne, javën e ardhshme do fitoni përsëri, ju lutem. Kuku bre, sa s'po të marri vesh? Do me thonë, s'kam thonë telebingo. Nuk e thënë telebingo, keni humbur këtë të drejtë. Alo! Ej, o Naim, ata, a penoj, a penoj li thërëm edhe një herë, tani Pa po. nuk ban, e nderuar, nuk ban!